njerëzit e paqe dhe bën Shqiprin dhe të punojnë për Shqiprin. E jemi të bëjmë në ndryshimin, të jemi në ata që të ndryshojmë Shqiprin. Luani vendi student, nëse jeni për një të armë e vetëm mirë, ndryshoni e jani këtu të ngrim zërin ton për të kuar se jemi të kush. Që të zërin jo të të gjojnë nëse bashkojmi. Ju kërkojmë e mjështjeli më të madhe që të bashkojnë me neve, për të drejtë të duaj e pikëspaj. Sa më të mirë. Ne këtu do ta bëjmë Shqipërinë dhe ne duhet të rrim këtu të studiojmë sa më mirë dhe jo detyrohemi të ikim në vende të tjera dhe të kërkojmë një jetesë tjetër më të mirë. Kur kemi Shqipërinë më të bukur që ekziston. Ulni tarifat, i bëj thirrje qeverisë, të tërhiqet sepse historia mund të përsëritet.